Assume it. بو يا نيكي ديرس سبونا نيكي دو دمار هاي تحكي اي مر بدم ساسينه بت نام ملي لتر لا فالش Edhe kish zbadi mulqie, shtrova të efektiv. Jo, thashë unë atyre, do bëjmë kurim për militet, se ka zbadi mulqie. Ka përmë për verëzë, të tolin mirë. Verëzë për militet, do nga përmë në analizën. Sa thot bat, pa ka kemë një. Ta, ti kishtë e shdukur. Të tha, shikoj e sapin tënë, se unë dhënë do t'i heqë, dhitë do t'i heqë, lëpë do t'i heqë. E të shtoj njërzit saktë. Njërzit jam bërë gjithë, qërykër. Hajde t'vi gramozin fillë në shti. Në ta zotja të keqe në jote, që në tezë nuk ka në shti, durojnë me sëtë marë një thesë mirë. Pasë të shërë, të shërë, Sa do shërojt? Po shërojt. Gëzuar. Zime të mirat kërë shkërë që në jote. Që shkura. Rofshë. Hajtë gëzuar që. Gëzuar. Për familjen. Për familjen. E ku ja është kjo? Mere ti se të mirë. Hajtë gëzuar të gjithë edhe u e cë të fatë të imbarë edhe qokë që mirë dhe mos gri që jasë në gjëmë. E më rëndë që në këto halë dhe mirë në nevej. Dijëmë. Ramot shkuen atë djalit. Edhe në martë keqen Lara. Ajë të gëzuar të gëzuar. Edhe Lara. Ne ju keni shumë të drejtë. Po ne nuk kemi kresor që mund të stilin nga shumë. Vetëm se ne me lopën dhe me kafën. Pilgatë më pojë. Filo. Unë më quaj në Gjiko Kamberaj. Qa fshati? Nga fshati Vajzë. Dhe ju, keni dele edhe lop? Kam dele, kam lop. Sa? Sa? Një lop. Një lop edhe zonë 50-60 kokë, zonë. Jo, që të ca kokë? Ati kishtë ju këne pasu në një probleme edhe me dhënët edhe me lopën? Me dhënë edhe me lopë s'kam kuptuar gjë, për vetë të ti me jam smurëthur. Jam vizituar, kam dalë me militencë. E kam kuptuar, më ka dhëmur koka, kam pasur djerës, kam pasur temperaturë, jashtë mase. Si përfundimisht, si zgjata shume nuk e ndjeva vetën mi, vajta u vizitova. U vizitova më zorë me militencë, u kurova, arqë në shtëpi, mu smurë prapë fëmija, djali im, dhe a i me djegje, me ku di u se të fare, i doli dhe murqia me kryqet, që ishin ato regullat e spitalit, u kurua në shtëpi, ndje u përmisim, malis në është kontroluar moj që neve të dim se që mal kemi të lik, të heqëm, të shdukëm, i gjigjo moj. Pra sa ko është, keni qënë në smurë? Po, kam 5 vjetë po njëherë, 5 vjetë kam qënë në shtruar në Tiranë dhe Ushtaraku, vetëm për militencë, vetëm për militencë. Po nga familia jua për e që djalit? Djalim, do emri? Jo, vetëm edhe personat të tjerë të familjes? Jo, njëra në shti një, unë edhe djali, kemi qënë të smurë me militencë, që në kanë djerë me militencë, edhe jemi kuruar për militencë. Faktikisht ju e keni kuptuar se nga e keni marë? Jo, për të kuptuar jo, po kur mori bujo, pas e qisha me militencë, dhe dishu nga mali e mora. Nga mali e mora, se s'kish nga e mirja mora. Faktikisht njeriu, si duhet ta bëjmë mbrojtjen e tij? Si duhet që të kujdesem për veten e tij, duke qenë të paktën që të marrim masa? Të mbrojmë për veten e tij, të siguronim nga duart, nga këmbët, nga trupi i gjithë, të lajm shplaj me ilaçe, me testra, me gjëra të sakta, që të jemi sakt në vetveten, pra të filloj të zhvishem, edhe të filloj të ha, po të bëj punë, të bëj bukna, të bëj gjellna. Po duhet të maskojmë ato gjëra. Po na shtiq që kam mësuar unë ato, për mua vate von. Ta kënë kujdes të rritë, se për mua i ku mosha. Se i thonë, 7-8 vjeqe, unë sës jam paka. Kini dhe drejtë. Dhe, fatikisht, delet dhe lupa juaj, kurin aktualisht? Në shtalë, në shtalë në tyre. Dhe një regjim? Kanë stalë në tyre, si i delet edhe lopa. Lopa, si mbas regullave që dolin, ashti që muar
I morë analizat, lopa doli mirë. Dhënës u kanë marë gjërë sot për sot, që të tim që shi kemi dhe nuk i kemi cakta, po si kemi cakta. Kemi të tratë ma të rëmëhuara? Malin po, si lopën edhe dhëtë. Dhe që ushqime ju i jepni? U japim jodë, u japim të shërë, u japim himen, u japim misrin, edhe barën kulotë. Në njëherë, delet dhe lopa përzien edhe me ndonjë tuf tjetër? Po, si, nuk përzien mali, po përzien se i shpjem në mali, edhe i bëjmë tokë tuat e të mjetë e të këtyre edhe kështu për 5-6 kokë tokë. Hanë në një vëndë, hanë krypë në një terrasë, kur i thonë në një gurë që edhe më krypë në hanë gjitha tokë, edhe u i pinë në një liqen të gjitha tokë. Kështu më i të faqë për në... Dhe, të tëra këto dhëndë dhe lopë, në ju kemi pasur prej kohësh? Po. Ju fati kështë kemi blerë ndo një koto fundi? Ne kemi blerë, edhe malë, po të kështu kemi blerë. Kemi pat nevoj për to dhe kemi blerë. Dhe me qëfar e ndërzeni ju lopë? A i ndërzimi... Ua bëjmë me gjilpëra, edhe me demë. Po unë jam dakord për me demë, si jam me gjilpër. Jo në me gjilpër, jo. Me gjilpër. Dhe temi fatikish ju ku e gjeni? Po kam që kanë të tjerët, që mba në demë për lopë, a i që ka lopë, 5-6 lopë, ma dhe një vicë për ethje në lopë dhe. Unë e shpje dhe atje, po më shumë në ka shtytu kjo e gjilpërë, sepse del vicin që këmë ishë ndetës me betë më mirë. Po sa të gjartë e kam unë që shusht ajo, pasaj sakti ishtë ajo gjilpëra. Fatikisht edhe nga informatet e tuaja, qëfar keni dëgjuar që të kjo fshati i vajzë ka shumë njerës dhe kafsh të sëmurë dhe me militens? Ka më i ti ka patur, plot ka patur, një ështruar shumë. Ështruar shumë? Një si ështruar një nga militens a bolë. Si? Një ështruar. Një ështruar, si ështruar. Edhe malë është shtukur më përpara. Ja ne hoqim... Edhe ne hoqim gjasht kokë. Le gjashtë ishte ata njërzit e mi hoqën nga 30 e nga 20 kokë për atë punë. Ishtukën, ishitën, i muar, apo qarën për në pojshin. Edhe me i vlerësim që vuri shteti. Shumë pëllim dhe. Ju lumë të goja edhe vërtet që kini folër shumë bukur. Ju duhet të dilni edhe në televizor. Do dalim edhe në televizor. Atë të që në najote, sëndetet të mira. E ti më folje, e mole një intervist, aman edhe unë një respekt për këtë dzebën këtu. Edhe unë kam një respekt për këtë dzebën. Atë të që në najote. Në më kapta. Ramo Gjika, shtruar. Unë jam mama e tia, të ferri Gjikaj. Shtruar 4 herë, një litenca. Pastaj ka 4 vjetë jo shtruar nosja, me një djallë 15 vjeqë në militenca. Dhe aji ka një 4 vjetë plaku dhe aji u shtruar në militenca 15 ditë, kam dojnë unë bantia. Sot, shpum djallë i njësë me të vjela, me temperaturë, me shpum sot, e kanë shtruar. Shtut ke qenë në nga, marë në thotë, po ja, te qenë gjatë. Fjeshtë aji ka marë kë... është preku dhe me qënë gjatë, me është gjatë edhe një lindi, apo si me dorë, ose qofte edhe nga qështë? Po, shumë mdelja vetë, a i ka për merë shëlegu, qënjë, në dvogël, e merë. Nuk pritën të veglit, nuk pritën. Do shanë ju mendoj që mund të ke marë edhe nga qumshti? Po, nga qumshti unë evaluoj shumë, evaluoj kësa derdhet. Se unë e di se kjo lëpë e bëri njerë vicin të ngobur. E, bëri vicin të ngobur. Ka pasur edhe një abort edhe më parë? Donë të edhe një muaj, par vjetë. E bë vicin ngordur, do të edhe një muaj që të linë të lopë. E bërit ngordur. Dhe të rëmish këne kuptuam që ajo ishme militencë. Pasaj dhe do të me militencë, neve kemi hekjur, 7-8 kokë kemi hekjur. Janë vaksinuar, vetëm qenjat në ashti, nuk janë vaksinuar. Sa qenja ju kemi? Po kemi ne 80 qenja. 80 qenja? E, kemi. Dhe djali juaj aktualisht është smur dhe me militencë? Po në ashti... Shtruar si me militenës është ta djali të shumë të anën, kur të marë në analizat. Djali ju e i madhë? I madhë, kjo i shtruar 4 herë, 2 herë në Tirane. Po aktualisht është? Militenës, po ja, kap qëngjat, kur pa dora shka, pa gjë, pa të gjithat punë. Nuk është mbrojtu rrasë? Jo, fare, së është mbrojtu të kejtë në najote. Po, dhe edhe për pjesën e ndërzimit, ju si këni preferuar këtë pjesë? Po, deshët pas taj vjenë në malë, bënen tokë, se bënen 4 veta tokë, i bëjnë 500-600 kokë, që e bëjnë me radhë për shumë. 8 ditë rrinë 2 veta, 8 ditë rrinë 2 veta. Edhe bëjnë bashkë,
se ne si kemi parë më përpara me militenc, pas ta i erdhe, i vaksinuan, i bëm, dole militenc. Shumë të keqen në jetë. Dhe me qëfar i u shqeni aktualisht? Ne, nashti u hedhëm qëndjave, u hedhëm tërshërë, hime, misërë, jonjë, edhe baktit pasaj u hedhëm jo hime, jo misërë, kulosën pasaj u hedhëm bala me barë. I mban edhe në regjim salor? Regjim bam qëndjat me me. E, i mban regjim gjatë dimrit. Dërsa baktit, jo, baktit e më dhaj, shojmë në kulosë, kulosën. Dhe normalisht edhe mund të bashkohen edhe me të tjerët? Si zbashkohen gjithë behari në venë muaj korrik, në 3-4 korrik, venë në mali, venë 500-600 kokë me shokë. Si zbashkohen, bashkohen, se venë në mali dhe, se së rinë këtu në fushë. Shumë të ka qenë në majë. Shumë për letë të rinë. Rosh, pa që ratë. Rosh, të qenë. Qa bëjme, është i më ka prekur tjeli mu. Në të vjeqë është. Në të vjeqë i mosh në gushtë. Nësë më një vjeqë. Bërë, shtruar sotë. Që bje të dy... Asta i venusja dhe djeli që kam po vete gjashme vjeqë është me kënja tutin. Dhe a i me militencë, dhe një zedin të spital, dhe a i ka hankesa. Edhe dhe marë djeli të honë, dhe i ta vizitohë. Ti bëj analiza. Ti bëj analiza të përgjishme. Faktisht, fëmijët, qëfar këndjerë? Që e kocke pri të në këmëte, me të vjela, me temperaturë, o dhe djeli me temperaturë, që kam këtu. Tu pa tjerti kam t'i kurun, dy kam Greqinje, kam Tiranje, kam në Vlorë, është në pasha liman me po. Shumë felinderit. Rrëpsh, t'ke që në me këtë qërëntë. Kjello? Mo më qënë Ramo Gjika, nga Vajse, në Vlorës. Kam kaluar militencë, 4 herë. Militenca vetë dhe me familjen. Fëmijët. Edhe djali thua në shti. Edhe faktikisht, qëfar dhimbesh ju keni? Po fëmi, dhe më në shti, unë kam, dhe më të sikin, ata më të armua militenca ato, zhduket 20 ditë bazë tekjes. Kur des unë, 20 ato iki militenca ka turbim, se nuk zhduket, thonë, doktorat. Kam qarje kocka, kam djerës, kam të djela. Të djelë, djelë, ka rast edhe 2 herë në ditë. I ka të vjellë dhe në ashti? Njerë dy ditë, dhe ditë për ditë, po thua se, vjellë, më të vjellë, ha, fry, vjellë. Qa dhe që ishtë në asë nëse ditë? U që se ju sot e kënë shtruar dhe djeri në vogël, në vjeqarë në spital. Dyshojt, në ashti, thana ta e more kuruan, në sërume e kështu, e shtu e me shtruva lartë të spital, e more qënë të efektivi, dyshojnë për verëzë. U thashu, nuk ka verëzë, kjo ka militencë, po brutulios, po ka, se ashtu verëzë nuk ka. I për analizën e versës nuk dollë, dollë i shumë mirë. Ajo e militensës do të dalë, të hënë në thanë të atë marshë për gjinjo, do është deli për kurim për kurorë. Dhe, djeli, jua e tjetër i madhi, është 15 vjeqë, dhe i po e ka kaluar... Ka kaluar, aji e nusja, edhe aji e nusja, e baba i prape. Në nga nuk ka zënë militensa dhe qupën, e vogën. Qupa, faktikisht, uja për nga nga mendoni se mu ta keni marë. Së mundje, bëjme e keni marë nga delit, apo dhe nga lopa? Kur u isha smurë vetë nga militenca, u ku bajta u shtrova në Tiran, militencë bakti nuk ishja. Nga e marë asun se diti. Vonë bas 2-3 vjetës pas taja, u fillon nuk kur uodhën të bonë, po aere kur isha u shtruar, nuk isha bakti me militencë vetë, në kope. Më vonë pas taj, bas 2-3 vjetë, zuri, ja 15 dënë një zuri militenca, i hoqa, i therën për te i në fshatë ato dhënë, i mori popullë. Në 20.000 lekë arësi që menë, më dhe shteti 50.000 lekë arë për deli. Dhe aktualisht, ju keni dhimbje, të vjella, ethe, temperatur? Në ashti temperatur nuk kam të, djerë s'kam. Edhe vjellë në kam të, edhe qari kocke. Beso se ndosha ju edhe mund të keni marë nga pjesa në një lindje jetë. Po, në ndërhymë, qoftë të lopa, qoftë të baktia. E fatikish, jeni munduar që të mbërë një vetën tuaj? Po, së në se jemi munduar. Po, së kemi munduar ashka duar e fare. Ikë më gjesë hajtë në darke, ere lajtë duar në sapun, i disektore edhe me rakhi në darke, po sa para bënde, pa më gjesë i deri në darke. Cila është këshilla juaj edhe për njerëzit? Dhe ndërryqë me dorashka, jo pa dorashka. E tjepa? Rrëmë të uajtë, veshë rrëmë. Në mundëja, në militenca nuk rruhe dotë. Nuk rruhe dotë.
Nuk dihet se ku e merë nga qumështja, e merë nga ushqimeta, e merë nga djathia. Unë isha shtruar në Tiranë vetë, edhe mirë mu ti më thosh një i Tiranës atje, lere rritur Tiranë, e moshatar. Mirë ti që kema në, do themi kema në baktia, po unë nga mora i s'ka ma si këmë baktia më prakë është. E, ja i gjekë të nështë. Qysh? Ja. Rofshi dhe juve. Thank you.
Në përkasi me Saran Dhe fshadit Zar Emrit Hajim Malan Fati kesh, thoti Hajim Ju keni lop dhe dele? Po, kam lop dhe dele Sa keni? Kam dele kam 25 kok Po lop? Lop veqa dhe lop më ben 30 kok 30 kok, po Në njërë më parë, ju keni pasur ndo një probleme to, ndo një sëmundje? Jo, dhe tani s'kam pas asë në ujë. Dheri sot. Dhe mjeku ku vjenë, sa herë vjenë të qivit të tonë? Sa herë i flasim ne. Që i flasim ne? Sa herë që i trasim ne dhe gjithë mund që ku ka vaksina. Dhe me tërë qarë do loj vaksinim që vjenë, me një herë, në njoftonë, sot do i mbanë lëpët brënda, vjenë, i vaksinonë, i nëzirë. Vaksinën e bruqelosës e ju e keni bërë? Po. Dhe, fati kish edhe me prodhimin që ju nxirni nga lopët. Çfarë bëni me vetë? Po, prodhimin tani tek viçat edhe qumshi. Po, ja mbajmë me ato rrojmë. Me ato rrojmë. Kemi. Që të thotë ju e përdorni vetëm për veten tuaj apo dhe e shisni? Jo, dhe e shisni. Dhe e shisni. Dhe ku e shisni? Shumë në fshat. Në njerëz. Po. Dhe fatikisht ju i mbani dy lëpët tuaja në regjinën stallor jo, apo jo, dhe në kullot, në kullot. Ja. Në kullot, nuk i mbani. Po, po, dimërve gjithmonë. Vetëm ushqim natën në dark. Mbas kthimit nga kullota, ku edhe në dark, sta. Ushqim të thatë. Faktikisht, cila është arsye që janë kushtet e femrës tuaj në forme? Ekonomia, dhe mi që putët këmba dhe zhytet, ama nuk delë më. Po, ekonomia, moj motër, ekonomia e shpëgjan, ekonomia, përsa e të bimë një matë të shumë. Unë e kam filluar që nga zërua që thonë me të malë, që nga një lopë dhe të teri, sot që harit apo, a irin s'ua kam para akoma se më drejtën për arsie, pse se jam kam shtua, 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 dhe kupton, po kulota s'kam, me mështërsi të malë, më kupton, që i mbaj dhe këmë. Së vizim do të karonetë të vësë. Së vizim do të karonetë të vësë. Së vizim do të karonetë të vësë.
Dhe fatikisht në një herë ju të dy keni pasur në një problem të kë vetja juaj, që qësa i ato kanë edhe kanë lindur? Asim lloj problem. Kanë dëshuar në një herë? Jo, nuk kanë dëshuar, vetëm një herë kjo gjithë në një ajo mështjera, mua e djetarë dhe mua s'kem pa. Vitet kaluar, apo jo? Jo, s'kem pa. Vetëm pas me fata njerë një elmi më prarësirë, pëse dhe të mështi, se vorët e këmanderi në Carbara dhe, dhe u hodha. Por ato qenë në muajnë e lindje, se më kuzon, dhe me dështuajt në të tëra, do me thënë nëndë diqa, me i kanë më se që i elmuar doka nga mandelina, që ishte spërkatur me ratap, si tonë kësaj. A i zodi, a dhe më sa futu, por sa i. Qëfar ushqimi ju i e për një lëmëve tuaj? Jo, në që. Dhe parë, që sa imë për një. Po, dhe le tuaj jam? Në natin, në natin. Ato kam pasu në një probleme dhe më parë? Jo. Jo, së kam pasu. Pa aqë përsa për shpi, sa për në vetë personale, kemi më trektime. Vetëm për vetëm. Ska përsa. Falemderit dhe ju. Bini mirë dhe duke gjojnë të miren. Falemderit dhe ju. Elma Koraçi. Çarku Zan Sarandës. Zotëma, Zotëma, ju ke pas keni lop, dele? Po, kam lop edhe dele. Sa lop dhe sa dele? Tani kam 2 lop edhe 100 dele. Ndonjë problem keni pas me to, qoftë me delet edhe me lopët? Asnjë gjë s'kam patur deri tani, kam regjim sallor, i hedh brenda, jonsh, mirë, ato që ujnë, të gjithë, që i përkasin. Nuk dalin asë një herë për jashta që do shta edhe mund të nga të rogë në dojnë njërë? Jo, një muaj i nxerë jashtë dhe mos nuk i nxerë kur shkoha mirë, gjatë beharit i mbaj brënda, do këtë kam regjim shtalorë. Dhe me qëfar i... Se thuaj të lapis arroba e me? Shema. Jo. Me qëfar i nërzeni lopët? Vjen doktori nga Saranda me artificial. Nuk e keni provuar ndonjëherë dhe me natural? Unë deri tani jo. Vetëm atë me doktori, vjen ai edhe dakord të gjitha gjërat ishin. Nuk kam ndonjë problem. Pra e shkohë sa ju i keni patur lopët, keni edhe delet, keni pasu ndonjë problem qoftë në ndonjë sëmundje? Deri tani jo, ja, kush doktori, pisni, deri tani jo. I kam aqë mirë, nuk som do të kotë, po të them, i kam mirë. Sa lopë ju keni pasu gjëse? Kam patur 5 lopë, i kam shitur, tani kam 2, edhe viqin, se më dueshin lekë, edhe i shita. Doni dhe të hanin, se i kam regjim stalor, nuk më dilte ushqimi për të përbaluar, për të përbaluar lopët edhe i shita. Lopët që ju keni pasur, që ju praktikisht edhe i keni shitur, ka pasur një problem? Jo, jo, ja kush doktori, ju në keni për nasë një asë? Jo, jo, deri tani jo. Thank you.
Two things are important. Nga fshati Finiq. Edhe nga qarku i... Jam Spiro Papa, nga fshati Finiq, qarku Delvin. Atere, faktikisht unë të doja që të dija sa lop, viqa dhe dele ju keni. Unë kam tani 20 lop, kam 10 viqa, edhe kam 25 dele. 25 dele? Këto janë vetëm aktualisht që ju keni, po të tjera më parë, ju keni pasur? Kemi pasur edhe më shumë, kemi pasur edhe më pak, se herë shesim, herë blejmë. Edhe në përgjësi, ju ku i shisni delet dhe lopët? Delet tani kam marrë të që kam, ato që i kisha më përpare kam shetur të njerëzit, tu më komilët të qizë, dhe sa vëqët i japë jo në fshatë, jo këte, jo ande, ku të gjej mushtëri. Që do thot ju ishqis në qytet apo dhe në fshat? Dhe në fshat edhe në qytet. Në qytet, kur vejt në qytet, i merë kasapi, do më nga i ka diqanin, i merë i therë dhe i kalon në... si që dhe jo në veterineri, ku i kalon e ta nuk e di, edhe ato që serë fshat tu marë dhe veterinerën tonë, më jep lejen edhe i shesin. Sa herë mjeku vjen edhe kontrollon? Mjeku vjen mos tim gjerë në javë dhe gjerë në javë, se kemi dhe shokjeri, kemi dhe ashtu dhe vjen shpesh. Vjen shpesh. Keni hasur ndo njerë ndo një problem, ndo një sëmundje dhe me lopën ose edhe me delet? Jo, me delet asë njerë, me lopët tani kam 5-6 muaj, që më përra kontrollon dhe parë, kështë ndalë ato dhja që i kam dheru. Më përpara s'kisha probleme. Kisha bërë analiza prapë më përpara, po s'kisha probleme. Faktikisht, ato kam pasur dështime që ju e keni kuptuar, apo? Jo, kam pjell sakt, po kishin bajgje shtrati, edhe nuk më banin dëm. Nuk më banin dëm. I në zema 3-4 herë, edhe së banin, andaj u të dërëva dhe i hoqe. Faktikisht, juve ndërzimin si e keni bërë, artificiale apo naturale? Artificiale. Ju faktikisht keni dementuar e apo jam e një dikujt? Jo, do më dhënë artificiale është atë që e bëjmë të usurë, se bëjmë. Artificiale është me të usurë, apo jo? Po. Natural është me të usurë, s'kam të fare, me kam të usurë privat, do më dhënë, që bëjmë ndërzimet. Cilin loj të demit ju prapëqeni që ti mbarësni? Me Lara Marë në po mbarësur. Më shumë Lara Marë, dohënë, kur vetëm kur jam mushjeri, mbarësi me gjestë, me që lëngjit dhe mos bëjnë vëqa të më dha, kemi dëmë në të mushjeri. Kurse aty janë i lupë, kjellë e ditu më dhe e lartë, janë Lara Marë. Për të primirësua, rrasër më shumë. Qëfar keni bërë edhe me këto dy lopë që ju i keni therur para 2 ditësh? S'kam bërë qështje, s'kam bërë. Prita do kone të vini nga shteti, se ato i kisha kuptuar unë më shpejt duke bërë tu private, analizë private, e pas që nuk vini nga njeri nga shteti, unë të tiropa i thera më shumë për të mbrojtur vetën tonë, se këtu qarkojnë dhe përmi, gruaja unë, edhe për të mbrojtur lopë të tjera. Të thotë, ju e keni therur dhe keni hedhur, apo... Jo, e kam shqitur. Njerën e mori kasapi, duke dhe në leje veterinaria, e tjetën e shqita këtu. E shqita tonë, më shumë e kemi kërën vetë. Bëzërit e njerës dhe mi. Më shumë. Fatikisht, ju e keni pas probleme si farmerqini dhe me... Dërë të një ju.
kam bërë disë gjerë analiza, s'kisha problem. Po dhe me prodhimin? Jo, me prodhimin, që ju keni konsumuar edhe nga lopot, qëfar keni bërë me të? E keni shitur diku, të thejmë një edhe në qytet, apo këtu në fshatë? Apo jo, që këtë edhe për vitën të tuaj? Unë më shumë e mbaja për vitën të mi, edhe do një këtu në fshatë, edhe në qytet kam shitur me pakica, në bagjë të më dhënë, po jo nga të di lopë. Nga lopë kishin... Të sumura? Jo, nga lopët kishin të sakta. Ato të sumura, më shumë e hanin dërët. Shumë të tjetër në e hanin qenë, shumë. Kur kam ku ta konsumoj, pëse t'ja jepë, t'ja jepë, t'ja jepë, hajë njërësit. Me disa jo nuk ka gjithë, se kur hangu për vete, të bëse të këtë gjë jo... nga qumë shtimë, nga mishë. Se e ka lopa në një, vajti... ka që kohë, nuk përso vajti. Po, ju fatikisht i keni bërë ndonjë antibiotik, apo ndonjë lojila që tjetër lopëve të tua? Antibiotik kam bërë. Për cilën arsye? Për shumë për në një sëmundje, për në një bajtja shtrati, për gjera të tjera. Jo, do më thënë, për ashtë